Zoti Armand Skushi nga Solares, kompanija e projektimit dhe instalimit të paneleve fotovoltaike, tregon për fuqinë e prodhimit të energjisë nga dielli me anë të paneleve të vendosura në godinat e kompanisë tona. Impianti që shikoni këtu është gjysma e impiantit investuar nga kompania tona. Impianti këtu është 500 kW, fuqi instaluar me një total për 1650 panelesh. Dhe totali i pritshëm i prodhimit vetëm kësaj të këtij impianti që juve shikoni është gati 750.000 kW në vit. Sa kohë ka që është instaluar dhe ka nisur të prodhojë? Impianti ka përfunduar instalimin në fund të muajit prill, donë ky bi praktikisht jetë muaj 6 që impianti është në funksionim. Sigurisht prodhimtaria është ndoshta diçka më shumë nga parashikimet e jona. Jo vetëm falë punës tonë dhe cilësisë paneleve, por edhe moti ka qenë i përshtatshëm për këto lloj impiantesh. Teknologjia e përdorur, sidomos në rastin e tonës, është një teknologji e viteve të fundit, e kohëve të fundit, është një cilësi tërësisht europiane. Panelet që neve operojnë janë 100% të dizajnuara, të projektuara dhe të prodhuara në komunitetin europian, po ashtu dhe invertorët dhe çdo element tjetër që i takon këtij impianti. E njëjta gjë është edhe në objektin tjetër të fabrikës, ku fuqia e instaluar është 402 kW dhe në total investimi ka qenë në fuqitë e instaluar 902 kW. Nga koha pra e nisjes prodhimit, konkretisht kemi ndonjë bilancë energjisë e përftuar deri në momentin që flasim dhe kursimeve që ka bërë kompania? Neve monitorojmë mas hapit të gjithë prodhimtarinë e impiantit, eficiencën e tij dhe përkthyerjen vlerë monetare të dy impiantëve bashkarisht kanë kompensuar një vlerë rreth 110 milion lekë të vjetra në këtë herë kohor që neve po bisedojmë. Pra vetëm 6 muaj. Vetëm 6 muaj. Shfrytëzimi i rrezatimit diellor është i lartë, madje prodhimi vijon edhe në orët e pasdites. Ne tani mund të shohim diçka sa po prodhon? Absolutisht, ne tash jemi ja. Të gjitha këto që shikoni këtu. Duhet të theksuar që tani është ora. Të gjithë invertorat janë 16:00, apo? Ne po flasim për orën 16:00, dielli praktikisht ka ikur. Këto invertorë që juve shikoni i përkasin vetëm kësaj pjese të paneleve, jo pjesës tjetër anë përpara. Dhe të gjitha janë duke prodhuar. Sigurisht kapaciteti i prodhimit është i vogël sepse dielli është në rëndje, për punë ndoshta gjysore invertorat do fiken, do shkojnë në standby sepse prodhimi do ndalojë. Por këto janë gjithkohon të monitorueshme, jo vetëm vizualisht siç po i shohim neve tash, por ne kemi edhe sistemin e monitorimit online që monitorojmë jo vetëm prodhimin, por edhe të gjithë problematikat që mund të ketë.